Mirë kryetari Biden është personalitet i shquar i shteteve të bashkuara të Amerikës, por edhe i botës së sotme. Ai ka dhënë kontribut të madh në të gjitha këto vite dhe vizita e tij në Kosovë është posaçërisht e rëndësishme kur në tërsi kemi një destabilitet shumë të madh. Në këto raporte, tani vend të posaçëm janë jo vetëm çështjet e mbrendshme, edhe raportet me shtetet e tjera, sidomos me shtetet fqinj, por edhe veçanërisht marrëdhëniet me shtetet e bashkuara të Amerikës. Mendoj se është i mirë se ardhëm dhe është mik i Kosovës, domethënë na ka ndihmuar shumë edhe gjashtërimit. Cila është arsyeja e vizitës së tij në Kosovë sipas jush? A do të shtyjë proceset politike përpara? Po besoj që i avancon pak proceset politike, autoriteti i tij është shumë i mirë se ardhëm për Kosovën. Kjo është festa më e madhe që ekziston në Kosovë. Amerika është shtet mik i Kosovës, Biden është njeri numër 2, atëherë kjo është për neve shumë një vizitë domethënëse. Thank you.